Përfshirja e fshatit turistik të Zaroshkës në 100 fshatra, që është projekti i qeverisë shqiptare për mbështetjen e ekonomisë jo bujësore në një program 4 vjeçar, është shpresdhënës për bizneset lokale në këtë zonë. Mes vështirësive të shumta për sa i takon mungesës së infrastrukturës rrugore, ujit të pishëm dhe degradimit të plazhit, bizneset shpresojnë se kjo nismë do ndihmojë ekonominë e gjithë zonës dhe do të ofrojë kushte më të mira për turistët. Këto vite që kemi hapur, kemi më shumë me infrastrukturën, me rrugët. Plerat, ujnë duha me pishmë të kemi, si që kanë të tërë, 24 në nësë kemi ujë për të pyrë. Vëndi plajit është kilometra larkë fshatit, dhe ndërko rruga është shumë e dëmtuar. Rruga së bënë fare, së është një makinë të vetë, është i zvetë. Ajo po u bat të eqin nga liqeni, edhe rrugën të abenë, ujë të pishmë të kemi, ajo është për ne, po pati këto gjera. Në Zaroshkë vizitorët shkojnë vetëm për një tavë peshku dhe gatime tradicionale të zonës, pasi edhe pse laget nga liçeni Prespës, bregu është i degraduar me kallamishte dhe rruga që të çon në të vetmin vend për plazh është e papërshtatshme dhe amortizuar. Vim për të kaluar një drekë sot në Zaroshkë. Na pëlqen tava e peshkut këtu, po rruga e infrastrukturës shumë e dobët. Pra përveç një tavë peshku nuk vini për gjë tjetër këtu. Po vetëm për tavën e peshkut. Edhe pse me potenciale të shumta turistike, mungesa e investimeve ka bërë që turizmi të mos zhvillohet dhe numri vizitorëve të vijë duke ulur nga viti në vit.